Të dashur dëgjues të Radio Maris, qoftë lëvduar Jezu Krishti. Ju përshëndesim nga studio Radio Maris së Kosovës në Prishtinë. Një zë i krishtër në shtëpinë tënde. Jeni duke u shoqëruar me emisionin Liturgjia e Fjalës. Në vazhdim do të ndiqni leximet e festës së kryengjëjve, Mëhillit, Gabrielit dhe Rafaelit, si dhe komentin e Ungjillit nga Don Shtjefën Dodës. Lexojmë prej librit të Danielit profet. Vrojtoja dhe ja, ushtruan fronet dhe i tejet lashtim denj. Pet kujti i bardh por si bora, flokët e kokës së tij por si leshi i pastër, froni i tij por si flaka e zjarit, rrotat e tij zjari ndezur flak, lum i zjart rridhte e dilte përpara tij. Mirash i shërbenin e miliarda shqëndronin përpara tij. Po bëhej gjyqi, u hapën librat. Unë po shikoja kështu në vegimin e natës, dhe ja në ret e qiellit po vinte dikush si bir i njeriut. Arriti deri tek i tejet lashti i motit, dhe që pa pritur para tij, ai i dha pushtetin, nderin e mbretërinë. Të gjithë popujt, fiset e gjuhët ushtruan në shërbimin e tij. Pushteti i tij, pushtet i amshuar që kur s'do të merret, mbretëria e tij kur nuk do të prishet. Fjala e Zotit. Ty të këndojmë, o Zot, para engjëjve të tu. Ty të këndojmë, o Zot, para engjëjve të tu. Me gjithë shpirt të falenderoj, o Zot, sepse i dëgjove fjalët të gojës sime. Të këndoj në praninë e engjëjve, adhuroj në drejtim të tempullit tënd të shenjtë. Ty të këndojmë, o Zot, para engjëjve të tu. E lavdëroj emrin tënd për dashurinë e besnikrinë tënde, sepse e madhërove tezve premtimin tënd. Sa herë të thirra në ndihmë, ti më vështrove, shpirtit tim mja kërthëndeze fuqit. Ty të këndojmë, o Zot, para engjëjve të tu. Do të lavdërojnë, o Zot, të gjithë mbretërit të tokës, sepse i dëgjuan premtimet të gojës sate. Do t'i këndojnë udhët e Zotit, sepse e madhe është lavdia e Zotit. Ty të këndojmë, o Zot, para engjëjve të tu. Amen, aleluja, amen, aleluja, amen, aleluja. Bekojeni Zotin të gjithë ju o engjëj, shërbëtorët e tij, që e bëni vullnetin e tij. Amen, aleluja, amen, aleluja, amen, aleluja. Leximi i Ungjillit shenjtë sipas Gjonit. Kur Jezusi e pa Natanaelin duke u afruar, tha për të: Ja një Izraelit i vërtet, në të cilin nuk ka dredhi. Nga më njeh, i tha Natanaeli. Jezusi u përgjigj: Para se të thëriste Filipi, të pash nën fik. Atëherë Natanaeli i tha: Rabbi, ti je biri i hyjet,
ti je mbreti i Izraelit. Jezusi ju përgjigj, pse të thash të pash nën fik po beson, do të shohësh më shumë se kaq. Dhe shtoi, për të vërtet po ju them, do ta shihni qiellin e hapur dhe engjëjt e hyjit, duke u ngjitur e duke zbritur mbi birin e njeriut. Fjala e Zotit. Lavdi ty, o Krisht. Ekzistojnë disa referenca eksplicite për engjëjt në librat e vjetër të Biblës hebraike, Beslidhjes së vjetër. Fjala engjëll vjen nga fjala greke angelos dhe thjesht do të thotë lajmëtar. Ata fillojnë të shfaqen në librat e mëvonshëm, për shembull në librin e Danielit profet, dhe duket se datojnë që nga dita e mërgimit e shpërnguljes në Babiloni. Sidoqoftë në librin e Zanafilës, në kapitullin 18 dhe 19, ekzistojnë 3 njerëz që e vizitojnë Abrahamin, i cili u ofron atyre mikpritje. Njëri prej tyre duket të jetë hyi dhe 2 të tjerët engjëjt. Ndërsa hyi qëndron me Abrahamin, 2 të tjerët shkojnë për në Sodom. Atje u pranuan nga Loti dhe ndërsa ndodheshin në shtëpinë e tij, njerëzit e Sodomës vinë dhe kërkojnë të kenë raporte intime me vizitorët e tij. Ditën tjetër, vizitorët i bëjnë thirrje Lotit të largohet nga Sodoma me gruan dhe 2 vajzat. Qyteti me Gomorrën pastaj shkatërrohen. Përsëri përmendet në tregimin e Jakobit, i cili i sheh në ëndër lajmtarët e Jahveut duke shkuar lart e poshtë në një shkallë që arrinte deri në qiell. Zanafila, kapitulli 28. Dhe në kapitullin e 32, Jakobi luftoi me një njeri të gjatë gjithë natës dhe kur njeriu nuk mundi të fitonte, ai e goditi kërdhokullën dhe më njeri doli gjymtyra e kërdhokullës së Jakobit ndërsa po rrokej me të. Para se ta linte, njeriu tha se Jakobi tash e tutje do të quhej Izrael, emri që do të jepej popullit të hyjit. Ky njeri shpesh quhet engjëll. Sipas disa teksteve hebraike, kishte 7 krye engjëj, 3 prej të cilëve i kujtojmë në festën e sotme: Mihilin apo Mikaelin, Gabrielin dhe Rafaelin. Engjëjt përmenden shpesh në Beslidhjen e re. Engjëjt i dërguan porosi Maris, Jozefit, Zakaris, të atit të Gjon Pagzuesit, barinjve në Betlehem. Engjëjt i shërbenin Jezusit gjatë agjerimit të tij në shkret e tir, duke e ngushëlluar gjatë agonisë së tij në kopshtin e Gjetsemanit, ishin te varri i Jezusit pas ringjalljes së tij, dhe ishte engjëlli që e liroi Pjetrin nga burgu, siç përshkruhet në Veprat e Apostujve. Në Beslidhjen e re, vetëm 2 referime janë bërë për krye engjëjt, Mihili apo Mikaeli në letrën e Judës në kapitullin e parë dhe në letrën e parë drejtuar Selanikasve në kapitullin e 4, te libri i zbulesës në kapitullin e 12 dhe engjëlli Gabriel përmendet te Luka ungjilltar në kapitullin e parë. Mihili apo Mikaeli në letrën e Judës autori flet kundër mësuesve të rrem. Ai thot se ata sillen në mënyrë të pamoralshme dhe i shajnë lavdit, qenjet e lavdishme të hyjit. Sipas gjitha gjasave, kjo është një referencë për engjëjt. Por, ndryshe nga ata, krye engjëlli Mikael, kur rragatej me djallin rreth trupit të Mojsiut, nuk pati guxim të shpreh gjyq fyes kundër tij, por i ala vendimin hyjit. Në letrën e parë drejtuar Selanikasve, Pali flet për ardhjen e dytë të Krishtit, e cila ai beson se do të ndodhë gjatë jetës së besimtarëve të cilëve u drejtohej. Thot në kapitullin e 4, sepse vetë Zoti kur të jepet urdhri me zë të krye engjëllit, me zë të borisë së hyjit, do të zbres nga qielli. Krye engjëlli këtu kuptohet si Mikaeli. Në kapitullin e 12 të librit të zbulesës, në një fragment që flet për fuqinë e së keqes në kundërshtim me hyjin dhe popullin e tij, na thuhet se lufta shpërtheu në qiell mes Mikaelit dhe engjëjve të tij dhe dragojit, duke përfaqësuar fuqitë e së keqes. E keqja nuk mund të mbizotronte dhe u dëbua nga prania e hyjit. Gabrieli përmendet vetëm një herë në tërë Biblën,
në beslidhjen e re. Është në skenën e bukur të Nazaretit ku viziton virgjëreshën e quajtur Mari dhe i thot asaj se do të mbetet shtatzën, që ajo do të lindë një djalë i cili do të quhet Jezus dhe se do të jetë biri i hyjit të Tejet lartë. Maria, e fejuar me Jozefin, por ende nuk jetonte me të si bashkëshortja e tij, është e shqetësuar, por ajo është i sigurt se fëmia do të lindë nga fuqia e Shpirtit të Shenjtë. Maria pastaj nënshtrohet plotësisht dhe pa kushte vullnetit të hyjit. Unë jam shërptorja e Zotit, më ndodh siç the ti. Rafaeli shfaqet në librin e bukur të Tobis, që nuk gjendet në beslidhen hebraike as në shumë bibla protestante. Krye Engjli është shoku i panjohur i Tobis, i cili është në kërkim të trashëgimisë së tij dhe një nuseje. Vajza që e gjen është Sara. Ajo ishte e shqetësuar sepse të gjithë burrat e saj të mëparshëm vdisnin natën e dasmës. Por bekimi i hyjit ishte në këtë marrëdhënie. Rafaeli gjithashtu i ndihmoi Tobis për të kapur peshkun tëmbli i të cilit do të shëronte kataraktin e babait të tij, smundjen e perdes së syrit të tij dhe do t'ja kthej dritën e syve. Mikaeli në gjuhën hebraike do të thotë kush është si hyji, ose kush është i barabartë me hyjin. Mikaeli është përshkruar nga kohët e hershme të krishterë si një komandant i cili mban në dorën e tij të djathtë një shtizë me të cilin ai sulmon Luciferin, Satanin, djallin, dhe në dorën e majt një degë të gjelbër palme. Në krye të shtizës ka një fije liri me një kryq të kuq. Gabriel do të thot njeriu i hyjit ose fuqia e hyjit. Ai konsiderohet si lajmtari i mistereve të hyjit, veçanërisht të mishërimit, të hyjit dhe të gjitha mistereve të tjera që lidhen me të. Në art ai është paraqitur duke mbajtur një fanar me një shirit të ndriçuar në dorën e tij të djathtë dhe në të majtën e tij një pasqyrë prej gurit të jaspisit. Pasqyra nënkupton mençurinë e hyjit si një mister të fshehtë. Rafael do të thot shërimin e hyjit ose hyji shërues. Rafaeli paraqitet si udhëheqës i Tobis, i cili në dorën e tij të djathtë mban një peshk të kapur në lumin tigër, kurse në të majtën e tij mban një kavanos alabastri të një mjeku. Ungjilli nga Gjoni Ungjilltar është skena në fillim të Ungjillit ku Jezusi takon Natanaelin, të cilin e prezantoi Filipi. Natanaeli, i cili me pak ironi pyet nëse ndonjë gjë e mirë mund të vinte nga Nazareti, duhet të ishte disi i befasuar kur e dëgjon Jezusin duke i thënë: "Janë një izraelit i vërtet në të cilin nuk ka dredhi." Për sa prej njerëzve mund të thuhet kjo, përfshirë veten tonë. Shumë i befasuar, Natanaeli e pyet Jezusin: "Nga më njeh?" Në mënyrë enigmatike Jezusi i thot atij se para se Filipi ta thërriste, Jezusi e kishte parë atë nën fik. Fiku ishte parë shpesh si një simbol i paqes mesianike, pra ishin fjalë lavdërimi. Natanaeli, thellësisht i impresionuar, i thot Jezusit: "Ti je biri i hyjit, ti je mbreti i Izraelit." Kjo deklarat është në një nivel me pranimin, dëshminë e Pjetrit apostull dhe përfundon listën e titujve të Jezusit që janë dhënë në këtë kapitull të parë të Gjonit apostull, ungjilltar. Dhe përsëri Jezusi thot se do të shoh shumë më tepër. Për të vërtet po ju them, do ta shihni qiellin e hapur dhe engjëjt e hyjit duke u ngjitur e duke zbritur mbi birin e njeriut. Është aluzion i qartë, fjalë shprehje me kuptim të mbuluar e thënë tërthorazi, për ëndrrën e Jakobit që i pa engjëjt e hyjit, lajmtarët që ngjiteshin dhe zbrisnin në një shkallë që lidhte qiellin me tokën, hyjin me popullin e tij. Jezusi, si biri mishruar i hyjit, është urë që lidh hyjin me popullin e tij. Ai është si një shkallë me të cilën hyji vjen tek njerëzit e tij dhe njerëzit e tij shkojnë te hyji. Në një far kuptimi, Jezusi është kryeëngjli i kryeëngjëjve, i dërguari i fundit i së vërtetës dhe i dashurisë së hyjit. Nëpërmjet të tij, hyji vjen tek ne. Nëpërmjet tij, ne shkojmë tek hyji. Ekziston një zgjedhje e dy leximeve të para. Zgjedhja e parë është nga libri i Danielit dhe flet për një vizion që profeti ka për hyjin ulën në fronin e tij.
i cili përshkruhet me gjuhën grafike dhe apokaliptike. Ndër të tjera na thuhet se mirash i shërbenin e miliardas që ndronin përpara tij. Këta janë engjëjt që shërbejnë te froni i hyjet. Pjesa e dytë e leximit është marrë në Beslidhjen e Re për t'ju referuar Krishtit, Mesis, mbretit shpëtimtar të Izraelit. Ai thuhet të jetë si biri i njeriut që vinte në re të qiellit. Pushteti i tij, pushtet i amshuar që kurrë do të merret, mbretëria e tij kurrë nuk do të prishet. Një imazh që Ungjilli do ta përdor për të përshkruar kthimin e Jezusit të ngjallur në fund të kohës kur ai ta thret popullin e vet të vetja. Mateu Ungjilltare përshkruan në kapitullin 25. Leximi i parë alternativ është nga libri i zbulesës dhe flet për Mikaelin, i cili e mposh Satanin dhe fuqitë së keqes, e cila u përmend më sipër. Me humbjen e Satanit ka ardhur koha e shëlbimit, e pushtetit dhe e mbretërisë së hyjton dhe e sundimit të Krishtit të tij. Këta engjëj janë simbole të marrëdhënies së dashur të hyjit me ne. Ky është një komunikim me dy drejtime. Ne dëgjojmë atë që hyi na tregon dhe përpiqemi ta bëjmë pjesë të jetës sonë. Në të njëjtën kohë i afrohemi atij në besim dhe besë dhe duke ja dorëzuar gjithë qenjen dhe ekzistencën tonë atij. Përgatiti për ju, Don Shtefan Dodes. Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Të dashur dëgjues të Radio Maris, kishit mundësi të ndiqni emisionin Liturgjia e Fjalës. Me ju ishin Dorontina Gjini, komenti Ungjillit nga Don Shtefan Dodes. Përshëndetje keni nga unë Donika Gjini. Qoftë lëvduar Jezu Krishti.